Rikthehemi pas publicitetit, po flasim për fjalët e pista. Në fakt, Albana bëre një pyetje për mentorin. Jo, ishte një lloj replike që më sa duket meriton një përgjigje, se kishte bënte me faktin që përse prodhohen këto lloj reaksionesh dhe përse në një farë mënyre media është e prirur që të gjeneroj të tjela diskutime. Unë nuk mendoj që këto janë aksidente. Ka strategjira ku moderatorët shpesh e nxisin këtë lloj dialogu, sepse tashmë nuk është thjesht çështje perceptimi, po është një fakt i konfirmuar që në momentin kur ka të tjela debate, nuk ka rëndësi se çfarë thuhet. Rëndësi ka që njerëzit këtu të zihen. Dhe nëse në të katër tani do ishim grindur, do kisha kapur Albanën unë për flokun, me vrap do ishe bërë live në për portale, plas sherri ke vizioni, mentori, u çmend. Se Albana, se Zhaku, se Dorë. Me Albanën, dhe jo vetëm Dorën, Zhaku. Dhe kjo gjë tani, kjo gjë prodhon live. Nëse në një emision televiziv do diskutohen ide shumë të rëndësishme, do jenë 5 njerës të pjekur që do thonë se si duhet, qëfar strategjish ekonomike, të se modelesh ekonomike duhet ndjekur, se si do duhet bëtë kjo reformë zgjedhore, nuk do t'i gjallë kureshtin askujt. Ama në momentin kur ftohet një idiot që paguhet si ligjvënës, apo një njëri në... Një tuf me budalliqe. Apo një tuf budalliqe sa do që t'jenë, këtu do sulën të gjithë, thonë, shikoni që për thotë, që për thotë kuj, që far i tha, kësaj, si tha, e që i tha, dhe këtu pasaj prodhohet ajo, thashe themnaja, dhe problemi nuk është ky emisioni, problemi është se si vrapojmë ne pas këti emisioni. Një pet janë teorit e medjas, mentor, jemi të lufta e zapping dhe të lufta e klikut. Pra, jemi ke lufta saj, qëfar ka ndodhur? Ky është një trend global. Ska më kontent. Shoqëria është e etur për thashe theme gjithande, jo vetëm Shqipëri. Problemi është ky. Media duhet i shkoj pas audiencës apo duhet të rezistoj për ta edukuar audiencën. Ne nuk bëm absolutisht as për shpjekjen më të vogël për të ndikuar dhe edukuar audiencën. Kam një pyetje tjetër për mentorin. Çfar do audiencë? E kam media shqiptare këtë luks? Çfar do? Pyetje tjera. Tani e ka. Duhet ta ketë dhe ka dhe procesin e digitalizimit. E ka, sepse tani nuk ka më luftë antenash. Prandaj gazetarët kanë një lloj statusi. Prandaj gazetarët kanë një lloj statusi në shoqëri. Nuk janë thjesht në mbush lopatën dhe derë. E kanë gazetarët statusin në shoqëri shqiptare? Duhet ta kenë. A e kanë? Jo, ndërtojnë. Sot media në vend që të punoj për të edukuar audiencën, ju përshtat shive të audiencës dhe madje kanë dikuar në mënyrë skandaloze për të përkeqësuar dhe tani janë një lloj rrokollisje të dyja bashkë, media fut pislëqe, audienca do edhe më pis dhe janë të dyja bashkë disi ku do të ndalen. Merra se unë nuk e marrë. Atëherë, unë studentëve, kur u shpjegoj në komunikimin masiv bashkohor, gjë e parë që u them, sepse ata vinë aty me idealizmin e medias, gja e parë që u them është, atëherë, media në rrath të parë është biznes. Jo. Jo, së shu. Mirë pra, është rrethu janë, i ka të mbura më të mënqon nga mua, media është pushtet. Është pushtet. Mirë pra, mirë. Në rrath, atëherë, niset si biznes, që pastaj ka pushtet. Jo, niset si biznes, media është pushtet, por... Po pushteti nuk në nga zi, momentor, lë nga leku. Për fat keq, këtu është ndruar një loj biznesi, i cili shet një sosje i që shet suflaqet. Më lejoni të mbaroj, më lejoni të mbaroj. Flavio, të lutë, më lejoni të mbaroj. E qepa. Do me thënë, gjë e parë është, për këllë e biznesi duhet këtë disa kriterë, sepse është biznes që në ndikon të tërve, pra ndaj neve jemi kaq agresiv, për të ruajtur këtë biznes në disa norma caktuara, dhe pra ndaj është ndjeshmëria kaq e madhe ndaj gazetarit, dhe nuk është ka që madhe nda një politikani që mund të... Pra, nuk pritet. Për qëndruar pak të këfjallë të pista, Flavio dhe Jacqueline, do njëherë ndodhë që, për mos të të reguar pak jo edukat, i përdojmë në anglisht. E keni vënë re këtë tendencën që shajmë në anglisht, edhe duke më të mbla. Ju ndodhë? Unë që jam brezi vjetëm, ka kapa dalga italishtes, shane në italisht. Dikur në për Tiran shaj shumë në italisht. Êshtë prapa i diskutimi i grupeve, kush janë
targetet që shajnë në një form apo në një form tjetër, cilat janë kodet e komunikimit që ka secili grup, grupmosh apo varësi edhe të zonës ku jetojnë ata, urban, rural etj etj. Tani është kjo tendenca që shahet pak më shumë, me thënë drejtën, se dikur ishte të rëndit se çfarë fjalë edhe në rrugë. Ishte më tutje. Ndërsa tani është bërë pjesë e normalizimit, sigurisht ne po normalizojmë me shumë gjëra të këqija, kështu që pse të mos normalizohemi dhe me këtë, por duke qenë se un jam me pak origjinë nga Vlora dhe fjalët e pista janë pjesë e zbavitjes tonë, kështu që është edhe me tipologji, punë vetëm me standard. Pra ti shan italisht, kështu që e ke. Jo, tash jam dorzuar shan shqip. Shiko, fjala e pisët në vetvete, edhe nëse përdoret në një moment caktuar, në një kontekst caktuar, nuk është tregus i mungesës ose edukatës personale. Pra, normale, pra, tregon edukatën e dikujt? Jo, për mua jo. Po, tregon më zemrës, është gjëja më normale që është jemi njerëz. Në një moment caktuar, njeriu për një lloj shfryrje mund ta përdorë. Kjo mentalitet ka ngelur sepse në kohën e Enverit gjatë komunizmit, ka qenë shumë tabu për një grua të përdorte fjalë të pista. Gruaja ka qenë shumë e kornizuar dhe roli i saj i rinë të komunizmit ka pasur shumë tabu. Dhe ajo ka ngelur, kemi të trashëguar, prandaj e trajtojmë si çështje gjinore fjalën ose të thënurit fjalë të pista. Edhe unë shpesh herë përdor anglishtje. Anglisht, po, edhe unë i përdor anglisht. Pra, se thonë që në Shqip tingëllon shumë keq. Por kur ikën jashtë, kur jeton jashtë, jo, kur jeton jashtë, ke nevojë ta thuash shqip, që t'japësh më shumë kuptim të sharrës apo nervit apo agresionit që ke kundrejt personit të tjetër që ka nervozuar. Tani le të rikthehemi. Mos, jo, të rikthehemi kështu të jemi çik kundër të katërve. Edhe përfshirë veten time. Po po. mund ta pranojmë deri në një farë mase. Por ne s'po themi të shajmë gjithë ditën me kontekst o mentor, me kontekst. Çfarë ndodh? Ti nuk mund të presësh, por ne të dy jemi duke u zënë ose unë jam e stresuar, ti të presësh të lutem mentor tani. Mentor, do të dalë. Ose gafa e filmave. Po në kontekst. Dreqe mori. Ua, në kontekst. I heq komplet ngjyresin. Kam punuar në disa redaksi, ku presupozohet që punojnë ca njerëz me nivel intelektual të lartë. Patjetër që dëgjuar. Jo dëgjuar, po stër dëgjuar dhe eksploruar. Kjo është absolutisht tepër. Më është dashur që të marr shpesh vendime që të frenohet gjuha. Kur bëhet boz, thot populli, patjetër, se s'mund të ne themi kur është një moment, po. E shikojmë të përdorur, në fakt, e dëgjojmë të përdorur në masë në rrugë, sidomos mes adoleshent, nuk është normale. Mirë, mirë. Thon, ne po flasim për një moment. Qadoni, unë them, jo, normal, nuk është normale, po themi se nuk jemi në kontekstin e caktuar kur je nervoz. Dy gjimnaziste me njëra tjetrën, një gjuhë tërësisht. Jo, kjo nuk është normal. Jo, nuk është normal. Jo, kjo s'është normal. Ne po themi me kontekst. Dhe kjo unë i trembem që mos po shkojmë drejt një degradimi tërësisht të jemi në postmodernizëm, atë si rrugëtim, asaj rrugë jemi. Kështu që edhe këtu tash duhet të dimë të vendosim ca kufise deri diku përdorimi i një fjale të pisët mund të jetë thjesht një gjë e momentit si pasojë nervozizmit. Por, në momentin kur kjo bëhet shprehi mes dy të rinjve, dy vajzave, nuk ka rëndësi vajzë djalë apo vajzë me vajzë, dhe kanë këtë të shprehen ordinere, një në tre fjalë kanë, këtu jo. Në kulturën shqiptare është shumë normale që për shembull daja ose xhaja t'i mësoj nipit të vogël fjalë të pista dhe të mburret para gjithë familjes që hë thuaje ti çfarë të mësoj daja? Thuaje ti? U sa bukur ka filluar të shaj. Mashallah që uni 2 vjeç po ka filluar të shaj gjithë tani. Nuk mund duket shumë normale, kështu që ky riedukimi duhet të fillojë nga familjet tona, nuk duhet të fillojë nga gazetarët. Se gazetari e tha në një moment stresi, tensioni, ngarkesa të punës, pastaj ky është ka të shohim mirë në shtëpinë tona. Çfarë bëjmë, si sillemi, si edukojmë fëmijët tanë, si kanë raportet burre-grua, çfarë shohin fëmijët, çfarë shëmbush i japin, dhe pastaj dalim nga dera shtëpisë. Për të rikthyer pak tek gjinia, Flavio, të bën përshtype ku një grua shan? Me thënë drejtën po tash, mos të bëjmë kot. Pra ti kur e dëgjon nga një burr nuk të bën përshtype, kur e dëgjon nga një grua një fjalë të pis. Çdo gjë është pjesë e traditës dhe historisë, mënyra se si jemi rritur, ambientin që kemi frekuentuar dhe tash një vajzë, le të themi, male jo, vazhdo, je i lirë. 20-35, edhe
mund të shkoj, po. E pranon. Një zonje e pranoj. Nuk të bën përshtypje. Qëse më çon mua dhe se pranoj. Por një adoleshente dhe një zonje mosh me të ndërlim prap si do qoftë. Nuk diçka diçka. Ë? Sepse ti e shef si gruan e shef elegante dhe fjalët pista. Në stereotipim, ë? Në stereotipim. Ka humor gjinorja tani, zemra do të bëhet një pyetje. Ke gruaja, un provoj të njëjtën gjë si dhe më kot fola sepse ja kam hasur shpesh në publik dhe për hir të vërtetës numrin më të madh të njerëzve që përdorin të gjuhë jo thjesht sharja, por përdorja e banales në komunikim e shikoj më shumë tek vajza se tek djemt. Po janë dy gjëra të ndryshme, sharja, një fjalë e pistë dhe banalja në komunikim. Janë dy gjëra të ndryshme, mos ta ka një lloj lëshimi nga zinxhiri. Atëherë ky është problem. Ka një lloj lëshimi nga zinxhiri. Por një fjalë e pista në një moment nervi nuk që ta ndajmë se do plasim njerëzit. Përse mua më tingëllon? Ndryshe kur e dëgjoj nga një burr dhe ndryshe nga një grua. Është sepse njësoj, banalia është njësoj. Banalia o... njësoj është, po pse ka? Tash e kam valla këtë tingull dhe ky po është një burr. Do të jemi real. Ndryshe. Shiko, edhe kur është një burr të pjekur se kjo grua ja, po kjo vajza, kjo është nën. Ju mendoj se ka bëj me moshën kjo. E po kjo dhe, kjo grua nuk është argument. Do shërbej ke fëmia nesër. Dhe në qoftë se kjo është kaq vulgare në mënyrën e komunikimit, roli nënës është më i madh. Jo, nuk është argument. Nëna më mëkoi, babai më mësoi mentor. Gjithë pjesët panelit kanë problem, ne nuk mund t'japim shembuj konkret, i rrotullojmë dhe nuk i përshtatet. Jo, ne japim dot shembuj konkret. Po komunikim. Ky komunikim vulgar ke gruaja do ndikoj ke fëmia nesër sepse jo mentor, te babai më mësoi. Atë t'ia kthej diskutimin e gjinore mentorit. Edhe babai njësoj. Populli shqiptar thot, buri mirë e bën gruan e mirë dhe buri i keq e bën gruan e keqe. Tani mi jep kënd muhabetit me këtë filozofi që është e ke tek fjalët e urta të popullit shqiptar në bibliotekën kombëtare. Pra më vjen thënë buri mirë, pra komunikon me fjalë jo banale, ke një komunikim të kulturuar, patjetër që ti nuk mund të rish me një njerëz që nuk komunikon me kulturë. Pra këto shkojnë paralel. Nuk mund të pretendojmë që gruaja na fol kërka kështu t ose me kulturë dhe burri na qen nga një gjë tjetër ose mund të flasim me nerva dhe pa kulturë se është burr. Pra sipas gjinisë. Gjërat shkojnë paralel. Ti nëse je me kulturë e ke praktikisht të pamundur të hash bukë, ë? Me një grua që nuk komunikon pra në atë nivel kulturor që do ti dhe nëse e merr ashtu me aftësinë tënde do ta bësh ti vetja, pra do ta ngrësh ti në nivelin e vetes. Unë këtë lloj komunikimi unë kam problem. Unë në redaksi, stafin me cilin punoj, kush po na dëgjon nga ata njerëz me të cilët punoj e din. Kan ardhur në punë, kam thënë, kushti numër 1, profesionalizmi, kushti numër 2, komunikim normal në redaksi. Pikërisht, e vendos si stad. E kam vënë të shkruar në letër, e kam patur kriter numër 2 mos përdorimin e këtij fjalori sepse më kalon shije të hidhura në disa vende të tjera ku kam punuar apo nga ato gjërat që kam dëgjuar apo nga komunikime. Jo, more, kjo është shumë mirë, po çfarë do të bëjë stafi? Nuk e pranoj këtë gjë. Por është shumë mirë, bravo, do të thënë sepse pranoj. Kjo është si ajo, do të thënë mos Nastradini i binte birit para se shkonte tek pusi që mos të thyente shtambën. Edhe ti i ke vënë parimisht. Mirë, pra, i ke vënë një aty që kush çështja është, në moment nervi aty do t'i shka, po se është njerëzore more ti. Në moment dakord. Çështja është mos të bëhet rrugë. Gazetar, problemi është në mos të bëhet rrugë, mos të bëhet edhe një herë, edhe një herë. Po ndajm reagimin emocional të njeriu në kushte nervozizmi, edhe unë kam bërë. Dhe tjetër që komunikoj më ashtu, ka problem pastaj. Vulgaritetin e komunikimit, unë jam shumë i shqetësuar me vulgaritetin e komunikimit. Po të sigurojnë momentin që nuk e ke ti që e kokë, apo nuk e ke ti që e buri shtëpis, të sigurojnë që asnjë nga stafi yt dhe asnjë nga pjesëtarët e familjes tënde nuk do të operojnë me këtë. Duke ecur në trotuar, kam patur përpara dy vajza në 100 metra rrugë u pa taksa nga gjuha me cilën flisin me njëra tjetrën. Unë për vetë si mashkull që me që jemi më të shlirë nga komunikim, nuk do e përdorja dot. Dhe kjo është e tmerrshme. Këtë nuk e pranoj. Është vërtet, dakord. Me nervozizëm, pa nervozizëm, me pikë, me parazi gjinore, pa parazi gjinore. Këtë se pranoj. Tu jemi dakord të gjithë. Çështja është ne po bëjmë diskutimin shumë enciklopedik. Problemi është që kulturë dhe për çat, problemi është shumë shkaqe për frustrim sa niveli i sharjes si mënyrë terapeutike fillon shpërndahet në mënyrë kapilare aq shumë sa jo, bëhet po, pashmangshme. Jo, po thotë mentori po thotë diçka tjetër. Në momentin që ti shkambulon të gjithë ndryshë. Po mirë. Po në momentin që në momentin që ti flet thuaj një fjalë të saktë dhe një keshari, një fjalë të saktë dhe një keshari,
këtu patjetër që është problem, nuk kem patjetër pra, po çështja është, do shkojmë pjesë. Është mënyrë se sindromin e Turetës ka që e kanë. Por çështja është këtu shoqëria jonë na ofron aq shumë arsye për të qenë frustruar dhe nervoz. Tëra shoqëritë ofrojnë, tash ne kemi ca më tepër se jemi. Të tëra, më se të tëra. Po të tëra shoqëritë jetojnë, urojmë mos ketë bota kështu si ne se që ka shoqëri shat, të thotë apo jo. Po shoqëria është shoqëria ka probleme të vetë. Po kaloja një ditë tek shkolla, një shkollë mesme këtu dhe ishte një klasë në orën e fizikulturës. Po luani futboll, mësuesi i fizikulturës ishte me Bilbil dhe bënte arbitrin dhe sa 100 metra sa është territori i shkollës se kalova në trotuar duke ecur. Asnjëri nuk i thoshte në emër tjetrit, po o, ti kështu të bofsha këtë bofsha te gjuje këtu. Dhe profesori me Bilbil fërfërfër thash çfarë do të gjoj profesori shkret tani këtu më valla me këtë. Ishim dhënës të vitit 2 apo të vitit 3 shkollës mesme. Shet mërshme, mama. Është bërë pak, është përhi, është bërë pjesë e kulturës. Gjaklina, si mund të ndryshoj ky mentalitet? Pra të gjykosh, ju të para gjykosh, po të gjykosh dikë nga fjalori. Shiko, kemi nevojë të gjithë për riedukim, për riedukim të më njëhershëm, edhe të jemi në shoqëri aq e sëmur. Kemi nevojë edhe të ikim te psikologu dhe te psikiatri, për postë kemi nevojë edhe për modele të shëndetshme. Nuk kemi asnjë model të rinë të sotëm, kanë ca modele skandaloze, nuk duhet të përmend asnjë emër që i ndjekin nëpër Instagram, nëpër rrjetet sociale dhe ndërrojnë ca jetë luksoze të shpejta me objekte, me sende, me antivlerat janë bërë vlera. Kemi nevojë për riedukim të shpejtë dhe të vetëdijsohemi. Unë evi them gjithmonë që kritika është shumë e rëndësishme. Pa u ballafaquar me problematikat, pa u ballafaquar me të kaluarën tonë, një popull nuk ecën dot përpara. Duhet patjetër ta bëjmë një gjë të tillë. Dhe të riedukohemi dhe të jemi shumë të kujdesshëm ndaj gjeneratave të reja, të cilat realisht kanë nevojë për shëmbuj, konkret, të shëndetshëm. Më duhet ta mbyll. Elvana, ti e din që jo që si e modelit, po në momentin që del kërpërata në ekran dhe në momentin që del ai që thotë mbajmë një, këtu fillon pastaj një debat tjetër. Ju falenderoj shumë. Është gjithmonë një kënaqësi të kemi në panel. Faleminderit. Faleminderit. Shkojmë në pak më të publicitetit. Rikthehemi pas pak.